Si me u mbrojt prej familjes burrit sepse ata shkojnë me kqyr fall edhe me marr vesh për neve çka po bëjmë. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah, është e çuditshme kjo gjë. Kjo është shirk. Ju qysh m'u mbrojt. Nëse keni mundësi, unë nuk e di kush janë familja e burrit këtu në këtë rast, kush është për qëllim. Por personave të tillë, ndoshta do të ishte ma mirë me u largu fizikisht prej tyne, nëse keni mundësi me ndrru vendbanim. Thjesht kjo një ide e jamja, sa ma larg, ma mirë. E dyta pastaj, me najt non stop me abdes. Me lexu dhikrin e mëngjesit mbramjes, ajetu kursin, me fal pesë vaktin, me mësu sa ma shumë për Allahun që me u mbështet ma fuqishëm te ai. Në këto forma, në këto forma, sa ma pak hyrje dalje me ta, nëse jeni afër me shtëpi, në lagje, në kojshi, Allahu na rujt, Allahu na rujt, Allahu na rujt.